Zoti Saliani, në protestë sërish ka një debat edhe për pastrimin e listave këtë radhë. Në çdo nga 2013 deri sot, në opozitë jam bashkuar Partisë Demokratike dhe kam qenë në çdo protestë të Partisë Demokratike dhe në opozitë do vazhdoj të jem zë opozitar derisa të rrozohet qeveria e Tiranës. Nuk është se ka ndonjë surprizë, nuk është se ka po themi në një lajm për te këtyre elementeve që thonë profesori të Partisë Demokratike, kështu që jam edhe sot për traktuar po themi me mënyrë që protestës ndaj ke qeverisë, korupcionit dhe të gjithë elementeve të bashkisë qeverisë e Tiranës. Do pastrohen dhe listat e PD-s nga antarësia. Do kemi kohë të diskutojmë, besoj që do të pastrojmë qeverisjen duke larguar Edi Ramën dhe të gjithë po themi themeluarit e tij. Në demokraci antarësia përjashton leadershipin dhe jo leadershipi antarësinë. Kaq kam për të thënë sot, do kemi diskutuar edhe për këtë çështje. Dhe ju falenderoj shumë.